Të ndruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në televizionin publik të Kosovës. Ushtruesja detyrës së presidentit Vjosa Osmani, e cila gjendet në Bruxelles, është pritur sot nga presidenti i Parlamentit Evropian David Sassoli. Ajo është takuar dhe me komisionarin e BE-s për fqinësi dhe zgjirim Oliver Varhel. Ky i fundit në një postim në rrjetin social Twitter ka thënë pas takimit se është e rëndësishme që Kosova të vazhdojë zbatimin e reformave të lidhura me BE-n, përfshirë luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, si dhe bashkëpunimin në rajon, duke tërhequr përfitimet nga plani ekonomik dhe investimeve. Ndërkohë zyra e presidencës njofton se Osmani ka ritheksuar faktin se Republika e Kosovës i ka plotësuar të gjitha kriteret formale për liberalizimin e vizave për zonën Schengen. Në këtë kontekst, ushtruesja detyrës së presidentit Osmani vlersoi mbështetjen e vazhdueshme të Komisionit Evropian në finalizimin e këtij procesi, teksa kërkoi edhe ndihmë për të bindur shtetet anëtare të BE-s për liberalizimin e vizave për qytetarët e Republikës së Kosovës. Sa i përket dialogut me Serbinë, ushtruesja detyrës së presidentit Osmani potensoi nevojën e unifikimit të gjithë spektrit politik në vend rreth këtij procesi, në mënyrë që ai të përfundojë suksesshëm. Ajo kërkoi që BE të jetë zëshme në raport me Serbinë në mënyrë që ky shtet të zbatojë marrëveshjet të nënshkruara në Bruxelles. Sonte, në mbrëmje, Osmani do të atakojë edhe emisarin e BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak. Përfaqësuesi special i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka takuar sot në Bruxelles ndihmës sekretarin amerikan të shtetit Philip Ricker. Në këtë takim është diskutuar për ripërtëritjen e raporteve mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian dhe gjithashtu bashkëpunimin për Ballkanin Perëndimor. Ne kemi folur gjithashtu për situatën në rajon në detaje dhe për aktivitetet e ardhshme, ka shkruar Lajçak. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj ka reaguar pas deklaratave të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili kishte thënë se nëse Kosova provon të antarësohet në cilën do organizatë ndërkombëtare, do ta presin befasi. Haradinaj ka shkruar se Vučić ndihet i fortë tani kur Kosova ka një qeveri të shkarkuar dhe një president të dobët në detyrë. Ne kemi nevojë për një president i cili qëndron fort për Kosovën dhe është i denjë të përballet me kundërshtarin agresiv serbin, ka shkruar ai. Kryetari i komunës së Vushtris ka bërë të ditur se situata në këtë qytet është rënduar pas vërshimeve nga lumi Sitnica. Tahiri ka thënë se ekipet emergjente, mjekësore dhe FSK kanë evakuuar banorët. Ai tutje ka kërkuar nga qeveria kompensimin e dëmit për të gjithë banorët e prekur nga kjo tragjedi natyrore. Po bëjmë përpjekje maksimale për t'ju dalë në ndihmë. Gjendja është e rënduar edhe tani. Do të kërkojmë nga qeveria kompensim të dëmit të banorëve. Shkolla fillore Naim Frashëri në qytet është duke u përgatitur për strehim për qytetarët që kanë nevojë, shkruan Tahiri në rrjetin social Facebook. Në një konferencë për medje, ministri në detyrë i drejtësisë Selim Selimi ka prezantuar ndryshimet në kodin e procedurës penale. Me këto ndryshime, nëse një zyrtar i publik i ngrihet akt-akuzë, ai suspendohet me njëherë. Po ashtu parashihet konfiskimi pasurisë dhe gjykim në mungesë. Në këtë konferencë, ministri në detyrë Selimi ka folur edhe për kërkesat e të akuzuarve nga gjykata speciale. Se cilit zyrtar publik që ngrihet akt-akuzë për korrupsion apo keqpërdorim të detyrës, ai do të suspendohet me njëherë. Kjo është vetëm një nga ndryshimet në kodin e procedurës penale, që është prezantuar të martën nga ministri në detyrë i drejtësisë, Selim Selimi. Në një konferencë për medje, Selimi ka thënë se në kuadër të këtyre ndryshimeve është parapar edhe konfiskimi pasurisë. Çdo herë që ty shohim që dikush të thotë është duke e vjell shtetin, tu e kesh përdor detyrën zyrtare për përfitime dhe favore, do të suspendohet me njerë. Ne kuptojmë parimin e prezumimit të pafajsis, por ka qene domosdoshme që t'i shtrengoj masat e luftës kundër korupcionit. Pra ne kemi harmonizuar dispozitat e prozures penale me ligjin e ri për kompetencat e zjeruarat konfiskimit të pasuris, dhe tash e kemi më të fort pjesën e intervenimit të institucioneve në konfiskim të çdo pasurie, që është marrë me hajni. Me ndryshimet në kodin penal, mundësohet gjykimi në munges dhe mbajtja seancave gjyqësore në mënyrë virtuale. Kemi bërë edhe zhvillimin
e këtyre dispozitave të cilat kanë të bëjnë me gjithë ata kriminal të cilët do thot janë të lirë eci në Serbi, cilët i dimna që kanë kry krimet luftës, që tash do të ndiqen në mungesë dhe do të gjykohen në mungesë. Selimi në këtë konferencë ka folur edhe për kërkesat e të akuzuarve në gjykatën speciale për ndihmë financiare nga shteti. Mendojmë që kërkesat kanë qenë të dorëzuara në bazë të ligjit dhe të rregulloreve, i plotësojnë kushtet cilat janë të parapara me ligj dhe rregullore. Komisioni është mbledh, komisioni ka shqyrtu, pres rekomandimin e komisionit, por nuk shoh pengesë në aprovimin e tyre. Kurse, rreth reformës së vetingut, ministri i drejtësisë ka thënë se ka nevojë për konsultime edhe në qeveri, por ka shtuar se ai preferon skenarin e kombinuar, pra vetingu në njërën anë dhe përmirësimin e performancës përmes ndryshimeve ligjore në anën tjetër. Lëvizja Vetëvendosje njoftoi sot se ka dërguar ankesë në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa lidhur me vendimin e djeshëm të KÇZ-s, që votuesit nga diaspora të konfirmohen edhe përmes telefonit. Lajmin e ka konfirmuar Blerim Sallahu nga zyra ligjore e Vetëvendosjes. Ai ka shkruar se përgjigja ose mos përgjigja në telefon nuk është kriter ligjor për refuzim të aplikacionit për regjistrim. Diaspora është pjesë e pandashme e Vetëvendosjes, ka shkruar Sallahu. E kryetarja Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdet Daka tha se ky institucion edhe më herët ka bërë verifikimin e votave të ardhura nga jashtë, kjo duke ju referuar vendimit të fundit për votat nga diaspora. Daka ka sqaruar se vendimi i marrë në mbledhjen e SHN-s që të thirrën në telefon gjithë ata që aplikojnë për të votuar, nuk përbën shkelje dhe është verifikim që e kanë bërë në vazhdimsi. Mbi bazën e këtyre, ne kemi vendosë që ta bëjmë verifikimin, sepse na ka ndodhë që në vitin 2017, me sa më kujtohet, në Istok, ka ndodhë që kemi pas një manipulim të votave nga diaspora, dhe përza përja, pasi që ka bërë verifikimin e shumë votuesve, ka gjetë se ata votues praktikisht nuk kanë qenë fare votues, nuk kanë ekzistu, dhe se në këtë mënyrë është bërë keqpërdorimi i të drejtës së votës së qytetarëve, të cilët kanë të drejtë të votojnë. Nuk isha dasht me komentu as letrën e ushtruesës së detyrës së presidentes, dhe natyrisht që nuk është Valdet Daka ajo që merë vendime, por është KÇZ-ja. Partitë politike sot deri në orën 18:00 kanë afati deklarojnë koalicionet para zgjedhore në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Deri tash asnjë nga partitë më dha nuk ka bërë të ditur koalicionet para zgjedhore. Fatmir Matoshi nga AKR ka thënë për RTK-n se janë duke i diskutuar detajet e fundit me Lidhjen Demokratike të Kosovës për të parë nëse do të ketë një marrëveshje koalicioni apo AKR do të kandidojë në një listë me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Sindikata punëtorëve të sektorit privat nuk do të nënshkruaj asnjë marrëveshje me partitë politike para zgjedhjeve të 14 shkurtit. Kryetari i kësaj sindikati Jusuf Azemi tha se vazhdimisht kanë adresuar kërkesat e tyre kundrejt qeverisë lidhur me plotësimin e tyre dhe mbushjen e zotimeve për financimin e subvencioneve për punëtorët teknik nëpër spitale, si dhe realizimin e kërkesës kryesore që paga e punëtorëve privat të bëhet 350 euro. Ne do të kërkojmë nga qeveria e Kosovës, faktikisht çka do të kërkoni, është gjithçka do të kërkohet sepse nuk është realizuar as pak, po flasim as asaj për punëtorët e sektorit privat, do të kërkojmë që është një kërkesë permanente, ndoshta po them edhe me dekadë që paga e punëtorëve të sektorit privat të bëhet 350 euro, jo të mbetet në 170 euro dhe 130 euro. Kjo një farëforme kërkes për sëritet që nga viti 2011, të cilën në gjdo vend të botës paga minimale ndryshon për gjdo fund vitit, kurse tek ne faktisht kemi hynë në vitin e 10, që nuk është ndryshu fare, edhe imediate është kjo ngritja e pagës minimale në shumën 350 euro.
Të nderuar shikues, vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me raportin 24 orësh rreth pandemis COVID-19 në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare në IKSHPK dhe laboratorit privat me metodën real-time PCR, janë testuar gjithsej 1751 mostra të marra nga SSKUK dhe gjurmimi kontakteve të rasteve në teren, prej të cilëve rezultojnë 279 raste pozitive. Brenda 24 orëve janë raportuar 4 raste të vdekjes me SARS-CoV-2 pozitiv. Rastet e vdekjes janë nga komunat Dragashi 1 rast, Gjilani 1 rast, Mitrovica 1 rast dhe Suhareka 1 rast. Numri total i rasteve pozitive është 54261 raste nga 200093 persona të dyshimt në virusin SARS-CoV-2 dhe kemi 1387 raste të vdekjes. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 431 pacient, derisa numri përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 47079 raste, kurse numri i rasteve aktive është 5795. Prishtina vazhdon të pritet nga numri më së shumti i rasteve në 24 orët të fundit me 126 persona me virusin SARS-CoV-2 për 24 orët të fundit, ndërkohë që me nga një rast janë komuna Dragashit, Novobërdës, Obiliçit dhe Skënderajt. Thirrja e vazhdueshme e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik por edhe Ministrisë së Shëndetësisë është që të mulojmë gojen dhe hundën me maskë, të mbajmë higjienën tonë personale dhe të respektojmë distancën fizike në mënyrë që të parandalojmë sa më shumë përhapjen edhe më të madhe të virusit SARS-CoV-2 në vendin tonë. Pra bilanci për 24 orët të fundit është 4 të vdekur, 279 raste të reja me virusin SARS-CoV-2. Mbesim edhe më tutje me informacionet nga pandemia, Ministrin në detyri shëndetsis Arvend Zemaj, ka thënë se Kosova është shembul se i përket menagjimit të pandemis. Në rjetin social Facebook, Zemaj ka shkryuar se Kosova ka më së paku të infektuar në 100.000 banor në krasim me vendet e tjera të rajonit. A i ka paralemruar për lehtësim të disa masave anti-Covid-19 pas takimit me bordin këshilldhënës që janë në fuqi. Sipas tij, masat lehtësuese do të jenë vlerësim për respektimin e masave nga qytetarët. Edhe sot u bë thirrje për zbatimin e rekomandimeve dhe respektimin e masave anti-Covid për aktivitetet publike, grumbullimin e qytetarëve dhe tubimeve publike, ka shkruar Ministri i Shëndetësisë Arment Zemaj. 10 aktivistë të Partisë Social-Demokrate janë arrestuar derisa po zhvilloni një aksion para policisë së Kosovës për partit tubime për qytetarët dënime, ka qenë parula e këti aksioni. Në mesin e të arrestuarve është edhe kryetari këti subjekti Dardan Molliçaj. PSD thekson se qëllimi këti aksioni ishte shpërfaqja hipokrizisë e institucioneve karshit qytetarëve të saj. Këto institucione i gjobitën me rreth 3 milion euro qytetarët, ndërsa gati asnjë dënim nuk është shqiptuar për partitë politike që kanë filluar fushatën elektorale. Kur zbatimi i ligjit është selektiv, ai gjithmonë shkon në dobi të fortit, e në kurriz të dobëtit, vlerëson PSD. Ky subjekt kërkon lirimin e të gjithë aktivistëve të arrestuar nga policia. Njekim në vazhdim një deklaratë aktivistit Nol Nushi gjatë aksionit protestues para policisë Kosovës. Në kohën që po flasim sot, në këtë moment, janë shqiptu më shumë se 100.000 gjoba ndaj qytetarëve dhe subjekta afaristeve në vlerë mbi 3 milion euro, gjithë andej në për Kosovë. Por si që kemi parë këto dit, policia Kosovës, stacioni qendra këto që jemi për balë, i kanë mbyllur sytë kashi partive politike. Për ta, partitë politike nuk ekzistojnë si shkeles të ligjit dhe shpesh edhe i asistojnë ato kër e shkeli ligjit. Ato pa e vazhdojnë aktivitetin lirshëm, pa orar, pa regula, pa zbatuar ligjin e pandemis, për diri sa qytetarët ende po përballemi me orë policore e me pengesë anzhvillimin e aktivitetit ekonomik. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë ka njoftuar se të gjithë ata që duan të udhëtojnë nga Kosova për në Gjermani duhet të regjistrohen online. Në rrjetin social Twitter, ambasadori ka shkruar se me hyrjen në shtetin Gjerman të gjithë duhet të nënshtrohen një karantinimi të detyruar 10 ditor. Njoftimi i ri për COVID-19. Informacionet momentale për udhëtim nga Kosova në Gjermani, nga sot testet janë të obligueshme kur hyni në Gjermani, para se të hyni obligoheni të regjistroheni në mënyrë elektronike. Pasi të hyni, ju presin 10 ditë karantin, ka shkruar ambasadori Gjerman në rrjetin social Twitter.
Qytetar të shumt janë mbledhur sot në stacionin autobuseve në Prishtinë për të paraqitur provimin për testim teorik për patent shofer. Ata nuk e kanë respektuar distancën fizike sipas përprandalimit të përhapjes së COVID-19. Për këtë arsye ka ndërhyrë edhe policia e Kosovës. Muaj më parë, me vendim të Ministrisë së Infrastrukturës, ishte pezulluar paraqitja e provimeve për shkak të pandemisë. Turma njerëzish sot kanë mbledhur para stacionit të autobuseve në Prishtinë. Që të gjithë këta për ta paraqitur provimin për testim teorik për patent shofer. Me gjitha të këtu nuk shihet respektimi masave anti-Covid. Ca me maska e ca pa ato, por asnjëri prej tyre nuk është kujdesur që ta respektoj distancën. Kjo bëri që të intervenoj policia. Si dhe qoftë, ata po presin me orë të tëra për të aplikuar. Jena të priqë të rrët pe orës 9 në gjysë, rola gjenë gjata, distanca nuk është kërkën, menoj që nashtë asë dhe kryinë, ata është nuk u di. Po morë sëtë me bo paraqitjen e testit praktik, pe 7-30 në gjysë, që 6 muaj. Me gjitha të ka prej tyre që nuk kanë mundësi të presin tër ditën këtu. Jena të priqë që rrafsh një ure gjysë të dollojnë, në komë. Një gjithë ure, pa? Tani, ja, ma shumë s'kom ku. Ndërko me 12 mars të 2020-ës Ministria Infrastrukturës për mes një vendimi, kishte pezulluar paraqitjen e provimeve për shkak të pandemis, e tek gati pas një viti, është lejuar aplikimi për hyrje në testim për patent shofer. Ministri në detyri punës dhe mirëqenjes sociale Skënder Qica ka bërë të ditur se është shtyrë afati për paraqitje në zyrat e administratës së pensioneve deri me datën 31 mars. Ai ka thënë se bazuar në situatën me COVID-19 me qëllim të ruajtjes së shëndetit, është shtyrë afati paraqitjes në zyrat e administratës së pensioneve. Sipas tij, angazhimi është dhe do të jetë në ruajtjen e shëndetit dhe lehtësimin e jetës së të gjithë qytetarëve, posaçërisht pensionistëve dhe kategorive të respektuara të dalë nga luftë. Të nderuar shikues, ishin këto të gjitha materialet që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Për këto dhe informacionet më të reja, do të takohemi në edicion në orës 17:00. Qëndroni edhe me tutje me programet e Radio Televizionit Publik të Kosovës.